Infrastruktura rrugore mbetet një faktor kyç në përmirësimin e jetesës së vetë komunitetit, por I jep edhe zhvillim të mëtejshëm qoftë sektorit ekonomik apo edhe turizmit. E ndërkohë që qyteti Bregdetar I Durrësit ka një rëndësi të veçantë për sa I përket turizmit dhe jo vetëm, nuk mund të themi se infrastruktura është në nivelin e duhur, ndërkohë që duhet të ishte primare. Nuk është vështirë të identifikosh apo përballesh me rrugë të prishura të degraduara, nga ku nuk investohet ndër vite, e për këtë arsye rënohen e bëhen të pakalueshme. Kjo është një anë, në krahun tjetër janë punimet pa kriter që bëhen nga kompani të ndryshme private, për të cilat të paktën në qytetin e Durrësit, asnjëherë nuk është bërë monitorimi I tyre, duke përfituar nga kjo situatë, këto të fundit as e marrin mundimin të kthejnë rrugën pasi kanë ndërhyrë në gjendjen e mëparshme. Janë 10 raste në lagje të ndryshme të qytetit ku lehtësisht hasesh me këtë fenomen. E tillë është edhe lagja numër 18, konkretisht rruga Doktor Pascal Prodani, jo pak e rëndësishme për komunitetin e zonës, pasi në afërsi të saj ndodhet edhe Spitali Rajonal I qytetit, si edhe qendra shëndetësore, e cila është në funksion të banorëve. Para pak kohësh në këtë rrugë që shihni në pamje, janë bërë punime nga kompani të ndryshme për shtrimin e kablove të ndryshëm, e ndërkohë që ka kaluar kohë gjatë, rruga Doktor Pascal Prodani nuk gëzon asnjë të drejtë të përcaktohet e tillë, pasi në të gjithë gjatësinë e saj është e pamundur mos të hasesh me shkatrimin dhe degradimin e saj. Banorët tregojnë se sa e vështirë është të kalosh në të, e ndërkohë që për ata të cilët duan të lëvizin me biçikletë, kjo gjë nuk është e mundur. Ai ka thonë duhet bëhet pedonalin. Ai, kryetari I komitetit. Çfarë bëhet? A ka gjë më pushtërsi se kështu? Ai nuk... Unë se kuptoj se ka vë ujnë, pse nuk e shtojnë? A kanë marru? Duhet ta marrojnë komplet? Ai lojnë shoja, gjysa këtu, gjysa atje, gjysa atje. Filloj e rrugë marroje, e mirë ashtë. Ja shikoj e di, makinë tu, makinë aty, këtu rruga prishu, kome ka lu, në trotuarë. Si ka qenë, nuk është. Nuk na bëshin kamat me baltë. Që di bëjmë përshimë? Pare se ti bëjnë ato rrugët. Bëjnë një kanalet e qenë ato, mos ja hapë këshu. I ka bëra anë. Po rruga kjo e se rruga e që ke vestirë, se vestirë. A jemi në Shqipëri, dhe I rregullojmë avas avas. Në rregullojmë. Jo vetëm që duhet të tregosh kujdes maksimal në momentet që drejton automjetin pasi mund të dëmtosh pjesë të ti, por edhe për këmbësorët kjo situatë paraqet rrezik në momentet që mungon ndriçimi. Ky nuk është I vetmi rast abuziv që bëhet pikërisht në dëm të çdo kujt që është taksa pagues I rregullt.